Ermal Hoxha i nxori gishtin e mesit ditën e dasmës në sy të gjithëve dhe nuk pranoi të digjte shamin e beqarit. Rezarta Shkurta e kërcënon publikisht dhe paralajmëron veprimin e papritur. Këngëtarja Rezarta Shkurta dhe Ermal Hoxha kurorzuan pak ditë më parë me martesë historinë e tyre 17 vjeçare. Ata organizuan një ceremoni private me familjarët dhe njerëzit e dashur teksa Rezarta dita ditës publikonte momente nga dasma. Së fundmi, ajo ka publikuar një video teksa Ermali po bëhej gati të digjte shamin e beqarit, por e mbështjell atë dhe i nxjerr gishtin e mesit. Taksirat, një tjetër dasëm derisa të djegësh atë shamin të beqarit, ka shkruar Rezarta në Insta Story.